Ndoshta i kishim harruar, por atë janë rikthyer sërish mes nesh. Gjelat kanë zaptuar rusin e Shkodrës, duke bërë vend buzërrugës në pritje të pronarëve të ri të tyre, të cilët do t'i servirin ato me shumë madhështi në mesin e trezës festive të krishtlindjeve apo edhe vitit të ri. Sot kur data shënon 30 orë, ata kanë birë nga çdo anë, kryesisht në fshatrat e Nën Shkodrës, për të mbërritur në duart e konsumatorëve shkodran, por t'i shijuar për këto festa, të cilat nisin me festën e Shënkullit, festë e cila ka në simbolikën e saj gjelin, e më pas për krishtlindje apo edhe natën e ndrimit të viteve. Megjithatë, ashtu siç ndodh çdo vit, edhe kësaj here nuk mungojnë çmimet e larta, për të cilat duket se do diferojnë shkodranët për të shkuar drejt gjelave në Tryezë, por duke gjetur alternativa ndryshe që ofron tregu në Shkodër.